E të shkojmë edhe me ndonjë kongë që nësimi ka fund të emisioni, shkojmë edhe me një kongë, pas taj edhe pak do të bisedojmë, krejtësisht fund do të bojmë një instrumentale me Vishnjicë, po. Tash po vazhdojmë edhe pak bisedën, se zëri na mete pa folë dhe
kam një pyetje kështu. U përmend pak më herët edhe nga besimi se gati çdo natë, shpesh për mlidhjen e baca besim shehu edhe aty këndoni, do të thonë kënaqeni me kom. Por e kam pyetjen, a jeni edhe kërkuar edhe shkoni në për oda të tjera, në për kënaqe të tjera, në dasma, a jeni të kërkuar, a shkoni kështu si trup, si grup? Sëpërë ju përshëndes për emisionin e juaj Konaku këtu. Po na shkojmë nga njëherë, po ju ashtë shpesh, se ta thamë dhe parëzit, falim që karo pak folklori, ashtu, po shkojmë, ma kështu, shkojmë prapë dhe të besimi Konak tina dhe atje bëjmë muzikë, ka gjahë shpesh. Sigurisht me që dhe, shoke, dhe, po, mblidhen. Dhe në dasma kur kem, në i dasëm që ka dikush qef folklor, shkojmë së si rasime, bardhë i dyhe, besimi, bashkë shkojmë të katërt. Sdo që kem edhe rrimë shvesh edhe kështu ditëve tjera, dhe pëse s'bojmë muzikë, ka një kafe, dalim shpesh e pijmë për qefe, sam, po baba është taj që nga mledhë ma shpesh. Dhe më honë efton besimin e rasimin e dytë ta dhe aty pojmë ma shumë e kemë në konak babas nese. Kështu që na vazhdojmë folklorin të arrujmë me gjelozia, shtu thamë se... Për kushtim? Po. Edhe pse i kemë bo ato muzikë tjera, si prapë folklorin e kemë në shpirt ma. Dhe më honë se kur kemë fillu, nese unë jam 2 vjetë para Bardhylit, kur kemë fillu me qifteli, fillimi ka qenë, ashtu, tani me sharki saj qiftelis Bardhyli binte ma mirë, dhe kështu që është, mu më duket se është një mbreti qiftelis. Kur është kjo aty, dhe më honë, e një vetën ma të sigurt, ma qetë, ma rahat. Ma qetë, ma rahat, po. Ndrejkom, falënderit, me qësim e kristish ka fundi, vëtësa besim, në tregosh tash një mesaj, një porosi, kristish në fund të emisionit jemi tash kuptohet, do të na interpretosh një melodi instrumentale, e ju me Bishnice dhe Bardhyli me Qifteli, por kristish në fund njësa fjallë. Tashti, nëse tash erë puna përfundimi me përfundu edhe, Sdo fillim, thujnë, ka fundin e vetë, Bishnica, po, nese, Bishnica, të është i me morë shtu, për shemën, Bishnica, është e dhejve. Të dhejtë. Që banë dhejve që kanë shku të dhejtë mirë uftë. Po, e Bishnicët i kanë përduar. Të dhe, jenë përduar kavallë. Që kavallë i thujnë, është i dhejnë, dhe i sopës. Që ja përduar të rënët që bërë një dhenë, për edhe në sopë. Sa është dere... A Bishnica është më konë të rritë? Bishnica është, vishë jeshtë e ko ma mire vjenë të ingli, ma lëzeshë vjenë, se mama. Se kjo ka bukur shumë zonë ati, e ta është, mjero për shemën në malë më dollë, e ti me në kue, që shtu një 5-600 metra lërgë, ati me në kue, A ti qysh, kontë në shojtë, a i që jam marrë klipë. Se kjo dhe në lërgë më konë me ngu, vjetë ma kojshë. A, kavalli... A në nëmë ishtisën duhet me shku pak ma lërgë me ndërgjuhë dhe ma mirë është. A ti që për lëzeti bishnicëve është marrë ma lërgë e me ngu e, a ti më së më konë nga të fërë. Vjetë ma lëzeshë, ma mirë. Që është e kuptuar. E une, nëse t'i kurë i patalonë një djallë i gjosht një ës E a i shkoj këtë alajtë. Bishnicët ja i pështë në papë, në a i lëmë ke pësu, ati. E në mali kishë kopë ati, po a i shë ljarë, ati kishë një kilometra, ma ljarë, po a i shë shfatë ati në mali. Unë dola më shku të poshë, ati shumë, më gjësë ja i nuk digi si kuron, po ati më do kështë i lezeshëm. E bishnica tojnë ati që i donë ljarë, më rohë, me në gusë, se jonë në sumë, onë shtë pak Ka shumë ushtim, ma lezeshëm vjenë pislerë, e kavalli është i sobës, fylli është ham i dhene bilbyllin e se, për dhe i ljove, se i kanë të jenë dalume,
për shemë, kavalli të vanë, fylli të lopt, edhe bilbyli, se fylli thojnë që ti ma i gotë, bilbyli janë që këj. Bila fyllin pak. Që këj janë bilbyl. Që këj janë fylli. Që këj janë bilbyl, që këj janë fyll. Unë që ty i thamë fyll. Pas nga ka bu. Kë bilbyl. Bilbyl i thoj. Kë ishë ha më gu, më këta, bilbyl është. A, kjo janë fjallë. A, kombinohet bilbili me ndonë instrument tjetë? Po, fjulli, po tash do të me i pasat notët me i qita, di ku të marohet. Në dyzen që të po, thamë? Po, shkon me, me instrumente. Që ta ma fort të shkuj. Po. Po, mirë. Të provoj pak në zume? Do shta të kaloj, vësove se. Provoni, a shkon kjo me këto? Po, jo, bashkë, qëta? A, ti, mirë. Jo, okej. Jo, jo. Tjetër, është pa të dhe një? Gjelo katër. Po, bëj, për jashtë e pata. Po, për provojnë bashka, po provojnë tash? Ja, nuk vënaj ma. Jo? Ja, i vjen ma, hop, dy bërë. Qëta duhet bashkë mi provojnë? Zvënë, që vazhdamon qiftë ato. Unë e di që parë gjerove për jashtë. Mirë, unë e po provoj pak këta na, jo, më të shofë. Apo di, ja, ja. Njërë. Do më tonë me qenë se ditës nga kongosht mirë i pas në arro. Që u për i frikë? Po, urnone. Kjo në fund kjo si gazel, diçka, ashtu. Në regull, do të vazhdojsh në dërnin. Shajrë, falimderit shumë. Jemi ka fundi emisionit tash edhe në disa fjashtur ka fundi një porosin, porosin edhe dha shumë mirë, pas avesim mes valave, mes tonë, veglave, frimore këtu që i përdori disa. Besim po filloj me ty. Atëherë, me që është jale për porosi, porosia ma mirë është kjo emision që ju keni
jeni duke përgatit, do më thonë se kjo cikel emisionës, që faktikisht jep mesajin që tradita duhet të ruhët, sepse është një tradit e kryu më shekuj. Prandaj, nuk po them që tashti rinjat meret me qiftelia, po spako mos të harrojnë, kemi shumë talent që prapë vazhdojnë, po me që të atëm në ne që duhet të ruhët tradita. Jo për mes librave, në qoftë për mes ty në vishë e misione, po spako ta kemi edhe në për shtepia. Prandaj, folklori që sot e kemi këtu, prezent në këtë emision, të ruhët, të trashigohet, të kultivohet, qoftë edhe të kombinohet me nej me elementet të reja për hirë të kohënave, për hirë të rrethana që jam kriju të ashtë qëjtë njështë të ne. Faleminderit, Cezar, për fundit që ka? Po, për fund, edhe unë tham ashtu që të ruim traditën, të ruim folklorin sa ma shumë, që mos në ikë, edhe në rini, për shembull, trit në të mirën me folklor se është traditë e vjetër, është nuk bën me harru. E kështu është si, historie jona, është historie jona, nuk duhet të anashkalohet, se gjitha këto, për shembull, këto instrumente, këto frymore, gjitha këto duhet t'i përdorin edhe trit tash. Mirë është, mos mi harru. Po jenë shumë mas muzikëve tjera, mas samve, që nuk janë tonat ato, po ma shumë t'i rujmë këto, për shamëllë. Anderit të pivëve. Bardyll. Gjithashtu, pasi që është dhe përfundimi e emisionit, ju e rojë prapë ju për këtësaj për emisionin. Gjithashtu, edhe unë kisha thonë, sidomos për rinin e sodit, që t'i kushtojnë pak kohë edhe folklorit. Sepse me shku dikon me përfaqësu folklorin, nuk mund është me instrumente tjera me përfaqësu vetë vetën. Të ne o folklori që mbi zotrana dhe... Ashtë, pandir. Pandir. Pasarasim, disa fjallë për fundë. Unë është, një me pa falë që shka bisedu në këta, po unë gjithmonë i dojtona vetë vetë. Thamë, duhet ne të punoj më të rritë, që t'i afrojmë ata, sepse posë pa e dhonë në shonë të ty në mi afru, edhe ata mi kysin, që të rria. Kështë që unë me gjithë se nuk ju përshëndeta, se i të përshëndetën ta, onë një program i qëllua kërë, disa programë tjera që bënë, po dhe disa festivale folklorike që bënë, që sa më te për njërë më kyshë në për ansonë dhe tashë, në për shëshni kulta artistike, dhe me po vetën në skinë, dhe në për kësi për emisionës së ku ju dhe tja që organizojnë, dhe ashtu të rritë mundë më i kyshë. Nëse na nuk i ofrojmë ata ofrë, është shumë fështirë, tashë është momentin më i fështirë. Këtu jemi, prapë se prapë, këtu jemi, nuk do të lejojmë që... Edhe rinija jonë është një rinija, zakonisht e shnohështë, cila e donë, e ditë shka është e mira, po, që ajo është me rëndësi. Duhet ta mi afru na, që të tyre, mi kësha thonë vetit, po edhe shumë këtë minë, që rrimë më ta, e thamë gjithë, vonë afruan e tritë bashkullën e më ta, që kemi në rinit mirë për fatë, alo rinija mirë, që kanë të shkje, mu kyshtë, po, i kësha lutë pak edhe, edhe këto organet kompetente dhe ministrit që jënë që mjërën këto pak më jënë dihmu ansomble, më jënë dihmu se pa në dihmu të shka nuk ofshtia me mos pjesë me një gëpë për shumë po atë të shia shumë kanë ftu në televizionën në Shkupit unë i kom 20 a më thot e më shpendime tua unë shkisha mundësi 20 vetë mi qunë Shkup pak problemet të dokumentacion, po dhe problem unë autobusit lëpi shumë pare, kështu që së në realizova më shkuat. Mirë, fanderit. Si porosi, kjo mbetet që shtu. Si porosi, në rego, fanderit shumë. Shikus të ndëruar një nga dalë, nga dalë i ofrume dhe fundit e misionit tonë me dy instrumentale, melodi folklorike, ne do të përmbyllim këtë emision, njëra do tjetë me qipteli nga Bardyli dhe pastaj me bishnis nga babaj i ti Baca Besim Shehu, unë do t'ju përshëndes nga kjo konak,
duke shpresu se do shifimi edhe javën e arshme nga konaku i Prizrenit. Natën e mirë dhe mirëmbetje.